אני טוען זאת עם בדרי, טוען זאת עם בדרי, כלומר, קרנא. Шпеге, Гилбет, Супай, Дуатфилой, Диса, Арендрине. Арендрой, Абрадоварь, Эштет, Башкуа, Тамрегиус, Нартиан, Зод, Александр, Альвизу, Сини, Сини, Антикоммунисты, Вакет, Мадам, Мусин, Тавизитой, Кто Вен, Томат, Мит, Комитет. Судюти, Дуат, Арендрой, Зод, Инчо, Дигуати, Кимендрюхюне, Ти, Астрой, Рубур, Në të ngesat komuniste dhe mundësoj që on të marrë vizën për në shtetë dhe bashkore. I want to translate this to you. But I understood. You don't want you to translate and interrupt his speech. We appreciate it. Okay. Just for I followed what he said. We're fine. Thank you very much. But we want everyone to hear him without interruption. Thank you. Follow the bell. Sutreti. Falenderoj organizatën Shtëpia e Gjisë Shqiptare-Amerikane që organizon këtë seancë gjisore kundër krimit të komunizmit nga promovimi i librit tim Fabrikimi i Vdekjes. Së katërti, kërkoj të falenderoj mikun tim Mustafa Xhepa dhe të gjithë anëtarët e organizatës për përkushtime në luftës ndaj komunizmit që jo vetëm nuk ka mbaruar, por me shfaqjen e re të neokomunizmit, kjo luftë është vendimtare për ndërtimin e demokracisë në Shqipëri. Tani dua t'ju bëj të ditur mbi kalvarin e familjes time mbas kushtimit të Shqipërisë në 1944 nga banda terroriste komuniste në Shqipëri, kur si të gjithë familjet tjera nga tërbiste, ra kërbanda e vdekjes ku përfshiri edhe familja ime. 26 tetor 1944, pak pa pushtua Shqipëria nga terrori komunist, u përshkatua Aziz Lloshmi, oficer me gradë major i diplomuar në Gracë të Austrisë. Në vitin 1946, kësaj familje me u morë gjithë të pronë, të buke, kolota, shtëpi e çdo gjë tjetër. Më 10 qershor të vitit 1952, u arrestua Hasan Lloshmi, kundrua me 20 vjetë e gjilirije në nakuzën e takim me tjere san, sepse ishe takuar me Bardo Legën të cilin kështë daj. Në nëmët korek i 1965, Hasan Lloshmi u lirua nga burgu Farkeq i Borelit. Që shori i vitin 1954, ndroj jetë gjyqi jonë Segmon Lloshmi. 29 mars i vitin 1963, u arrestua Sami Segmon Lloshmi në nakuzën për jetësion e propagandë. 21 mars 1969, Sami Lloshmi u lirua nga burgu Ispaçit. Në vitin 1961, u arrestua burgrosh Segmon Lloshmi, pra vëllai i babait, u dënua me 2 vjet burg keqëlirie, sepse kur punonte në sharrën e Stravaj, drua i po pristin ra një drua tjetër, të cilën e shkulli dhe u rrëzua për tokë. 18 mars 1928, lindi vëllai im Wilson Sami Lloshmi. Në vitin 1962-1966, vlerësoni vërer shkollën pedagogjike Luigi Gurakuqi në Elbasan. Në vitin 1966, vlerësoni u diplomua si mësues, por nuk pati fatin të jepte asë edhe një orë mësim. Në vitin 1966-1969, vlerësoni punoi dorëvar në Stravaj. Në 27 korrekt i vitin 67, dhe gjysha e vlerësonit mota e Bardo Legës. Dhjetëtori 60 dhe dhjetëtori 70, vlerëson Lloshmi kryer në shërbim ushtrak në brigadën e punës të talit të Lezhës. Në 71-73, vlerësoni punon në kooperativ, ku bën drejkuan të ndryshme duke filluar bari lopësh, duke vazhduar me gjithfar punës të tjera, duke vazhduar dhe në minirë. 70-75, në vitin 74, në vitin në fund të vitin 75, zonë një hojën nga minira dhe e këtyrë të punon dhe në kooperativ. Në rëndëtar të vitin 75, Wilsoni u martua. Një petë shahën gjashën arrestohet unë Bedriu në nakuzën për të bërë bashkëpunëtor sigurimi. Kërkuam. Për 5 kush shahën gjashën, Wilson Lloshmi arrestohet në të kure një bashkë dhe qohet një biruqat e delës të punën e mëshme në Tiranë.
2016, gjashtë shtatë shtatës, gjithë lejka në zonë Bloshni, në zonë Gjitë. 2016, ora 10, po dha pretensa e prokurorit që kërkonin dënimin me vdekje me përshkatim Gencit, Lisonit dhe Onë. Më 3.6.7, po dha vendimi për Genc Lekën, po dënua me vdekje, Lisonit me vdekje, nësa mua po dënua me 25 vjetë burgë. Këtu kam njësër data që duhet përmendur që ka marrë në arkivi i sigurimi famkeqë. Në dy korekt e vide 1977, korekt i gjukasë gjatë, lanë fuqi i vendimin e dënimit me vdekje. Në 6 korekt e vide 1977, presidiumi i Kuvendit Popullor mohoi kërkesën për faljen e jetës. Në 7 korekt e vide 1977, kërkesë ju urdhëroi ekzekutimin e dënimit me vdekje me përshkatim në datën 7 korekt 77 në mesin e natës. Në 7 korekt 1977, Genc Lekra dhe Kryson Bloshni i morën në Vesnat dhe i përshkatuar në vend e qytë përroj i Firaj, 7-8-3-3-3 librashit. Në 27 korekt i vitë 1997, Asan Selman Bloshni u arrestua për së dytën herë të këtë dënua me dhe jetë e qiliria, i cili e vdikë në 7 korekt e 8 dyqet në burgun e Spashit. Tashi dua t'ju bëj të ditur se që ndodh në Shqipëri me këto familje të shkatëruara të dërguara nga regjimi diktatorial i Enver Hoxhës. Në Shqipëri neve kemi ngelur të gjithë vazhdore. Jemi një klasë e rrëzuar e përmesur nga fati i historisë dhe askush nuk mendon që neve ta përkrahen timrimin dhe të lecin ka përkrahen të gjithë të tjerë në një botë të lirë dhe qeveruar. Në Shqipëri kërkohet gjithmonë që bashkëpunëtorët e sigurimit dhe komunistët janë në pushtet edhe askush nuk kërkohet që të zjerë para drejtësisë. Asnjëherë nuk thohet janë bërë krime, janë bërë katra hura, janë bërë vrasje, janë bërë zhdukje, varje, zhdukje dhe krimi, po për kush nuk do të zjerë një fajtarë se kush i ka bërë të person. Dhe këta, në Shqipëri mohohet e drejta e të gjallëve që kemi shpëtuar dhe mbjetuar nga terrorit komunist. Asnjëherë në parlamentin shqiptar, pajisa gjithsa që është, nuk është bërë e mundë që të përmendet një qoftë edhe njërë diktatori në rolin shqiptar që shkatërojë këtë dërë për gjithë jetën, që të gjeni si përgjegjës edhe të përgjegjës për gjithë të krime që janë kryer në Shqipëri. A i mban tituj heroi punës, socialiste e plot tituj të tjerë, dhe askush në Shqipëri nuk do të që atë të apregjën. Për arsye, sepse të gjithë bitë e komunistën, gjithë bitë e kërtarë degët, gjithë bitë e operative, sigurim në shtetit, gjithë ajo lukuni e gërësira që ka ndërdur gjatë e ka dhamër mish një ju, sot ndohë në pushtet. Janë bitë atyre që bëjnë ligje, bëjnë legje, edhe kur Këshilli i Evropës zori një rezolut për dënim në krimet komunizmit, Shqipëria, parlamenti shqiptar, e ratifikoi, edhe e fshehu rezolutën dhe sot e skalitet nuk dihet, askush nuk e përmend, sepse duhet zjerë përgjigjet e tyre krimeve. Por në Shqipëri, i vetmja përkraje që është bërë për ne, që të përshëkutuar, e ka bërë ish Ministri Kulturës e Ministrën Sportën, deputeti i Vlorës, zoti Bojan Leskaj, i cili e forësën e tia, a i i hoqi 37 kultet ku kështë shkelur shejtani që ato akoma që dite paguat nga shteti shqiptare, pra ruën si vend muzet të diktatorit. Po ashtu është prapë ishë ministrë që caktove një ditë për të persekutuar politikë 21 majin si dita e revoltës të Spaqit, kur me propozimin e Ilir Meshës, parlamenti shqiptar e hoqi fare dhe nuk do të përmendi.
të gjitha institucione shqiptare, va them me përgjegjësi. Çdo vend ka një ose tuz, ose operativ, ose kryetar dege, ose djem të këtyre. Qëse ata nuk janë punë, si përfi e vetëm se mund të ndegur, janë zërësuar nga fëmijët e tyre. A është krijuar dhe një fole greza në Shqipëri që ta i quajnë avokati i popullit. Ai nuk është gjë tjetër, vetëm se është një prokuror që ka vrarë njerëz në dorën e tij, edhe disa herë është shprehur atje që unë kam vrarë më pak se të tjerët, ata se gjenë bëjnë gara njëri me tjetën ku që ka vrarë më shumë. Po ashtu, atje ndodhë dhe një nga hetuesit më të tmerrshëm që ka torturuar Wilsonin, Gensin edhe mua, Petita Zemre edhe është vërë në kretarë të i avokatit popullit. Kjo është një turp i vërtet, me çdo vend në njërë, atje dëkurohen kriminelit. Atje ko që Petiti që ka bërë akt ekspertizën në vëllai tim, ka marrë dekorat. Prokurorët me dekorata, hetuesit po ashtu. Pra, aty tregohet një interesim i veçantë për gjithë ta kriminelit që mbajnë erë gjatë në të qështojnë. A shpushtë dhe njërë, për jo thetë, nuk do të di se që arë bërë në të vendë. Neve, u bërë disa herë një ligjë ilustracionit që që e këta, ma shumë kërkesash, edhe ata në parlament e justifikuar kjo pjesa që është në pushtet, do që nuk pranon pjesa tjetër. Por këta, ju them, hapur sot, këta deputet, majorance, si nuk janë zgjedhur nga populli, por janë zgjedhur me shumicë votash të nga partia, që kur kanë dashur për të prishur një ligj që është në interesin e atyre, ose për të kundërshtuar një projekt vendim, ata e ka shkatruar dhe 20-30 vota. Aty është kryetaria e parlamentit që masi i numëron votat me elektronik, e shikon që nuk është numri i durë, e nga tronë elektronikën e fikë, dhe zë edhe diskuton, dhe të nëmëron votat me gjishë, si kune, me fakti, si kune vartive. Dhe në qoftë një radhë aty u bëj një diskutim, sepse nuk ishin dy deputet, edhe i thamë ta pala, se ishin para kënështare, i thamë mungon x edhe y. Ata nuk kanë si se sjata, sa ta për ne do votojme. Pra, kjo është parlamenti shqiptar, kjo është interesimi i kësaj qeverie për klasën e përmbysur për bullosën politikë. Është bërë në një ligjë sakat, edhe pse sakat, nga gjali sekretarit parë i lirë Qajur Rismani, që për posunet së tiri i liri Belishove, ishë sekretarën e Komitetit që dërtë partijës të rëvërëshës. Asë njëherë nuk kanë marë mendimet tona si të bërgosër që të pysin, apo të diskutojnë, apo të bëjnë një bashkë bisedim, se si mund të, sepse njëri nuk imi se si njofim ligjët, edhe që të bërë dhe mirë në qësa ta përëndojnë që neve duhet në përgrajnë. Akome me familjën time vazhdojnë lufta e klasave. Nuk është e asaj forse të mbashme, për është një forse tjetër. Sepse unë jam përplasur disa herë me bashkëpunëtorët e sigurimit që unë i kam gjetur në të libër, apo dishimtarët e familjes time që kam dhënë nga gjithë gjithëtorës. Partia Demokratike me një grupë pune që ka bërë një brash, ka hequr nga puna njerëzit e familjes time. Edhe kam bërë për vetë më arsye sepse Vendriu për mua shkruan edhe sërmojnë njerëzit e partijës tonë, njerëzit më të mirë. Pra, kjo është gjendja në Shqipëri me familjet e përsekutuara. Po gjithë të tjerë, kjo plak është e prapër të gjithë. Atje ka njerëz që flenë për bunkere. Nga nere. Ka njerëz që s'marrin as pension. Rogë jo se jo. Të gjithë së morë, biret të rësit një rast, vdik një shoku jonë në Bogadec, e lam 3 ditë pa e avarosën, sepse nuk ishe se ku mund alja, që është akoma nërë, do shte para për të avarosën. Ja, me këtë gjendje që jemi njerë.
mund të vinte, do më vinte shumë mirë, edhe më vinte shumë mirë, për rast që të sotëm, dhe rëkoj nga gjithë juve që një këtu, që të një një zajnë, të rëkoni ata që du nërguar, që përkoj dhe onë, sepse neve në dhe shpirti, kërsa ata pasërë në atë një nëndit, duke akuzohet një tjetin, nuk thonë kur, kur e gjemë për prejnë për të akuzohet njëri, po thotë edhe ti ke vjellëm. Pra hapa e gjojnë të lishme, sepse pushteti është i mënyrë për fitimi. Edhe njëre. Neve e përjashtuar nga gjitha këto instanca, gjitha politike, prona s'na është këthyrë. Atje ka dalë një term tjetër, thonë pronarë dhe rinjë, prona dikush që ka, asë njerë se ka marrë dhe s'ka për të marrë, se të tila janë bërë ligje në Shqipëri dhe të tila diskutinë në bërë. Të si unë dorë ata mbyll, duke ju falendëruar, edhe ju më impres të gjitha krytjet të rreth libit fabrikimin të e nëmërë. Falenderojmë të gjithëve, dhe tani për mbyllin. Kusht të dojë tani të vitë në marri libra të burë në autorit? Kini në i pyeti? Ja, kam urisit. Zotit Bloshmi, kur ju lindi ideja që ta shkruni këtë libër? Unë këte kam pas të mendje që kur neve u të nëmë në librasht, sepse aty të gjohë që gjërë të habishme, që të është, edhe unë habishë atëm si kam mësi që të darin tira gjërë me gjithë. Aty para është që neve ishim bërë 8 veta në grupë, se ne akta kuzët mërë e marë. Edhe mendojë gjithë mund isha po të dalë gjallë, a burgur, për ta parë, sepse shifën diçka që jo se unija a që pjë ligjet apo isha një nëmëpunës që do t'i njëja, por shifën të zdo gjërë se gjithë jo në bërë me dyrët me dhe dhe ishin gjitha gjërë të sësisërë. Masidore nga burgu, ju hura punës që u përpojnë edhe i gjeda ku i që hedhër dora e eke të gjekat në rajtë i jevrari. Tires unë kisha dhe plomin në shpi, për duke sota se thash po mdeni problem në avion e po ma marrin dhe duha ta marrë si kujtim të hidhur nga kohë e kalorën. Dhe viti në 7, që viti më i lullëzuar për mua, kur bandat terroristë, komunistë, revolucioni në kuq, e dojë i Shqipëri, një vullë i zjarë, nësot jam gjithë në pushtet, unë ju tura jo banka për të vjetë, ose kam në zakon të vjetë, për jopëtura arkivit shtetit, sigurimit edhe hyrat i brenda, edhe mora që pra muda. Ta këto që sot për i pasioj dhe për i gjerë në mëritë. Sot i Boshmi, a i këshilindor në njërë se do pinde këtë ditë, ku t'ja dedikon këtë? Neve në burë, në vijin, së këndar në vijin 91 në burë. Në njështë nga mas e vitë nga dhe nga burgu i Borrelli. Ne gjithmonë, se shumë thonë që shpesa dezefonit, por shpesa nuk dezefonit kur nuk ka hirdejimin dhe zhdinjimin për para. Në vetëm pamë që duke përmërse, duke pamë që o shkadrohat bisha kërësore, pa shimisëm dhe i kuptojsh gjithësaj dhe saj do shkadrohashim. Edhe erdi dita që neve dojnëm dhe dole nga burgu. Por, deri me një matë dhe si thuash, një njoje kemi ata që fituan luftën e ftohtë. Dhe këto janë Shtetet Bashkuara të Amerikës që gjunjëzohen dhe shkatëruan kreshqivën e kartë të komunizmit në Rusi. When do we expect this book to be in English so we can educate Americans how bad Albanians had to suffer under this worst form of communism? Is it the translator? No.
Unë të bëjë qështë e mundur, që ta përkëthej, dhe shumë shpejt, për aji shko sa mund të hajnë, sa unë nuk e di, se sa do një liber, ajo është gati 370 faqe, 60 faqe i 4 përkëthyra nuk, për unë me të këthyra në Shqipëri, do bëjë të pëmundur që këtë liber ta përkëthej, dhe shumë kërë me jo do asë të. There's 370 pages in the book, 60 of them are translated, and one translator in Albania. I'll make sure that the rest are translated as fast as possible. Një pjesë të burgosëve politikë, si Kurt Kola, e tjetë që një Vera Angeles, jam bashku me Edi Ramën, me Ruqin, me... Kur që janë të kushë më në mëndë? Si ka mundë si që rrimi një tribun me këto të shi? Kurt Kola, bashkë me Gërmoz Ruqin, e me Gjinushin, e me këto. Ka nëj, do kemë qenë spihun burgu edhe të shi, ka në alëse, apo... Në ratë parë, njëzit të tje shikojnë interesin. Kjo është zjerja e tia, aje e bënë për mua, nuk e bënë nga dhja dhe e bënë nga ignorancë. Si kur një, sa do kejtë të vujë apo të kejtë pasoja, me djallën duhet më të bashkohet. Jo se Kurt Kola ka pas ka dhe funksion, e është kryetarë, se qashtë? Ati janë 300 kryetarë, për nuk ka atje. Ato janë kryetarë, pasim dhe i vrjerë, pasim dhe i... Aje dhe pëse shkon e dhe e dirama, apo ku ka shkuar punë e tia, apo ka shkuar në Vlorë, aje shkove në Vlorë në adresatën, me tre gjitha, me Skurin Gjinoshit, me Sabri Gotën, me shumë të tjera tje, me Beni Mamën, sot është Ministër Mbrojtje, dhe në një kamit të flamurin në mbret në Vlorë e Sanë, e dinë gjitha, nuk është se për një njërë sotë. Nuk tuhet, nuk kam asë gjërë në kurti, nuk kam qenë farë në kurë bashkë, dhe ka qenë, kemi qenë kam e ndryshme, ajo është një rikjo është një dhe bëri, ato janë lëgurit e tja. Mos ka gëllit nga luga qorpës e ne? Nuk dhjetë i a i ka qanë së fjallë. Jo për të mbrojtër. Nuk mbroj asë kërët, pra të gjithë i unithend, asë njerë nuk krasme në kuptime, ose në shumë, që fa e di i unithend? Mendoj se, jo vetëm ne këtu, po, gjithë pjesa e shqytosh që ka, existon në Shqipëri, ka një dilemë të madhe me këtë do të lejmi. Kush është forse, këtë do të bashkoni. Në Shqipëri të gjithë e dini që janë dy forca politike. Të tjerët janë bishta që përdojnë, për këto janë dy gjysmat e partijës punës. Që neve asë njerës në kanë dasho e zëna duhen. Aty zbatohet Katovica, fjale e Ramizanis, ku kërjohen për gjitha partijit, edhe ku edhe i punë për shkryuar bazën dhe legalitetin, edhe ato dy partijit nuk dhe jëve. Sëpësa i mendojnë që të vandë në poshetër. Të e pjesë është ndosh? Të e pjesë është ndosh, do rri gjithë mund hije, pjesë a... Ne të organizonë, të ngrimë, të pojmë qatë, qëfar mund në pojmë? Por më sëro se ati shqiptarët, ndeshën të familje tona, janë pa bukë, për ju them edhe një herë. Nuk duhet të bëj egzagerime, por po them një të vërtetë. Neve në Shqipëri kemi të drejtë vetëm të vdesim. Këtë partijet duhet me japë votën edhe? Se t'ja japërsh Saliut, atër Saliut më bronë të t'ja japërsh e Ramës, është akoma më keqë? Qëgji ne jemi vanë me një dilemë? Të rinë që të nëvaruar shkollën të tutë, shkojnë atje, i ndimojnë, shkojnë të rinë, formohet qeveri e re, fiqët qeveri e kjo është cilje. Gjithë të rinë që japë. Po që veri e kjo është cilje? E po, ja, këtë agje shkoni e kam dhe bjeru dhe nga dhesh, unë nuk bëhet e në salin gjallë. Fitojnë socialistët? Për të tjerë... Fitojnë socialistët? Për të qajnë të njërë. Po mos votojnë me fitojnë socialistët? Po shikojnë emri, filjur është emri. Shikojnë qëfar ka poshtë, popullë thotë, më lajnë e dhej që në shposhtë, në që është lartë. Se fi thotë vrejë, kështu, për ajësime dhe në gjeshime kamë.
Aty që i vëri, merën, atë një duha me. Aty nëse këtë thoshtë e i vëri me ta, merë e mizari një vëri, ose ka thamë kështu, prapë të dhe parame. Vëtëm jenë një vëri. Zori Voshmi, kam një pyetje. Sa organizuar janë persekutuarit në Shqipëri edhe nga cila klasë prisin më shumë nga persekutuarit në Shqipëri apo nga diaspora në Kosovë? Të persekutuarit në Shqipëri janë bërë si zojtë e gjyqës një nga një. Arsyeja dhe është gjendja ekonomike. Që të mirë është të bëshin takim me burgosit, duhet 5 lekë të blesë sanë, janë gjithë të norma që janë këtu. Edhe shumë njerës nuk vinë se shofin gjera pa shpresë. Pra ju thashtë edhe një neve, atje e vdesin për dita, janë të sëmorë, janë pa familje, janë në kushe të papashikueshme, edhe në qëse të kërkosh të bëshin të akim atje, janë njëtë kanë kaluar në pesimizm të plosë, shofin në gjithë mojnë e rësi për para. Lidhi me diaspora, prisë më shumë nga diaspora? Në kjo të gjela. Lidhi me diaspora, prisë më shumë nga diaspora? Në diaspora? Në prisim e kur doj që nga përkrahë. Në diaspora? Në diaspora? Pasi vinë kam për punë e dyre, si ku shka dhe halve e veda, që nuk promohë se ka pra që do të dojë. Dhe se pasionaj të paka shumë realitet, në Shqiprimi të realitetisaj që një rusaj që perceptualis më bëja së gjatë, diaspora të me ka përta shumë të aspekt. Diaspora mund bëj punën të rinjë që kam arruar shkollat këtu, shkojnë atje, në dinë njërës. Nga diaspora. Kërësisht duhet të kërkohet, qeverisë, të detyrohet qeveria që ata të fillojnë të me përkrajnë. Ka forma sa të duhet. Ne nuk kërkojmë një moshë, ne kërkojmë përkraje dinjitore që nga arkinë njëre. Po. Pari faleminderit për librin që keni marrë në mundimin për ta shkruar dhe për të treguar një pjesë atë viraliteti. Unë jam pjesë e asaj generatë e cila nuk e ka përjetuar asë periud në Shqipëri edhe e konsideroj me shumë blerë madhe. Të pytja ime është në lidhe me sistemin arsimor në Shqipëri. E kam një ide se si ka qenë sistemi arsimor gjatë regjimin komunist. Po si është ai sistem sot dhe a kanë filluar të inkorporohen libra dhe veprat të tila për të parë në anën tjetër e realitetit atje? Atëherë, unë kam gjerë në dritë dhe veba dhe vjësomit dhe vlajt dhe të gencit me përkëthime, me kryime, me të kryime dhe tjera, se unë nuk jam kryos. Për po jo thënë, në arsimin shqiptar, ose në ministrin e arsimit shqiptar, akoma mua së mi kam përnëruar këto veba që i fotë si pjesë të studimit. Atje janë futurë vebat e djana qurit, vrasës e djana qurit, të koqë petrit, atje ka akoma në tekse ka që këndohen kanë partizane, more pushën ndollë në banë, kjo e gjendë në Shqipëri. Tekset asë kanë dërmend të pasore. I just would like to say something, but I want you to translate it for him. You know, I have experience with Albanians and with America. I was in Washington for 4 years, and after Shirley and I spent 20 years as a voice for the Albanian people in Washington. You're talking about parties. Do you see parties are almost destroying America? You see how divided America now is? Can you imagine how much worse Albanians are with all these parties? In Kosovo, in Shqipria. These parties are dividing the Albanian people. Worse than America. You have to find a way to overcome it. Take the example from the Jewish people. They have many parties in Israel, but they have one voice in Washington when it comes to the Jewish cause and Israel. One voice. They argue all the time, but when they come to Washington, they present one face, one voice, one case, and they get $4 billion a year from us to protect Israel.
and everything they want. We get nothing. The money is going to a few Albanian organizations, and they're paying somebody in Washington, one guy, $100,000. And he's a puppet for the State Department, an Albanian. He's a puppet. We take no money from the State Department because then we'd have to listen to them. The State Department is not for the Albanian people. The State Department wants the status quo. Keep everything the way it is. That's the politics of America, especially now they have all these problems in Afghanistan, Iran, Iraq. You need activists. You need people like we started 20 years ago to change the State Department, to change the Congress. You don't have those people, except for me and Shirley. You have everybody running around trying to figure out what chair they want. What party are they supporting over there? Who their partners are to make more money for their families. How many jobs can they get for their families in Kosovo and in Albania? They're not looking for the Albanian people, the big picture. And this is what is killing the Albanian people today. Not the Serbs, not the Greeks, no more the Turks. Albanians are not organizing in a way that they have one voice, one message, so they get Washington to understand what their needs are. We are trying our best, but it's very difficult when you don't have support from over there. What you have from Kosovo, Macedonia, and Albania are parties that want to control the diaspora. They want to control them. They want puppets, just like the communists. How do you think Party of Punis worked? Everybody had to be controlled. No free voices. I'll make one more point. I just wrote a book. I'm going to give him a copy. I'm an activist for America. I just ran for the U.S. Senate. And when people came to me and said, Joe, what is your party? I said, why do you want to know my party? I'm a Republican. But forget your party. Your party is America. Forget that you're a Democrat. Forget that you're a Republican. Your party is America. Why is that important? Because America is losing now to China. China's a communist country. If we don't get our act together, and that's why I wrote the book, in 10 years, China will be number one economic power in the world, but it's still a communist state. Still controls the people, represses them. So we got to fight over here now for America. I'm in Washington with Shirley for 4 days because I'm meeting on that issue. We just sent the letter last week with the book to all the new congressmen. There's 100 new House and Senate, 14 in the Senate, 86 in the House, and most of them are Republican. So we sent a letter with my book that I'm coming to Washington, and we now have to make a new caucus. I didn't write the old congressmen. I wrote the ones that just went there because I know I can help them change and get their minds straightened out, that we're losing. America is losing to China now. And we got to wake up. If America is weak, how can we be strong for Albanians? How can you be strong for Jews? And we are getting weaker and weaker and weaker. So we got our own problems here. So I'm going to keep helping the Albanian people, but I got to help America. Without America, where would you be? And I want to congratulate him for coming and his book, but I want to pay him deep respect for what his family has suffered. And so many, he is an example of many others. He's not the only family. Yes. Thank you so much. I know this. Thank you. And it's amazing that Albanians have withstood this. You know what I tell my friends? Where could you find stronger people than the Albanian people? They suffered under the Turks for 450 years. Then they had to suffer under the Serbian and the Greek problems. Then they had to suffer under communism for 50 years. And they're still standing. And they still have their language. And their history. So I know the Albanian people are going to survive. They're too strong. Nobody's been able to take away their spirit. Spirti Zemera. I'm so happy. I thank you, Ibuchi, for doing this. This is
great. This is great. Again, I want to make just one little statement. Joe Grimwaldi, our congressman, the Albanian speaker. Don't forget Shirley, because Shirley is his right hand. Shirley, we call Shota Galitsa. Shota Galitsa. called the American embassy for Mr. Bloshmi to come here. He made it possible. Only because Gucci told me that there was some problem, he thinks they rejected him, and I don't normally do that, but in this case, I said, Gucci, I tell you what, I'm going to call. I know they have a new visa council to figure out what the problem could be, because I know when you go there, you got to show the papers, you have a house, you have a job, you have a family, but that wasn't the problem for him. His problem was that he was in jail and there was another law, they had to do more investigation. So I said, well, whatever it is, I want to see him here. He had to suffer more for the same thing. Exactly. He's still suffering. Yeah, but that's why Gucci was smart to have me call, because so, then... So, can you see now how the Communist Party is going to part?